Arestimi dy pedagogve të Universitetit Luish Gura Kuqit të Shkodrës dhe shtatë personave tjere është një jetim disa mujori kryrën nga Prokuroria Shkodrës në bashkunim me Policin Vendore të Qytetit. Në komunikatën zyrtare të Policisë e Shkodrës, për dalim nga njoftimi i Prokurorizm, sohët se përveç shtatë personave të dyshuar si sekser dhe dy pedagogve janë shpadhu në kërkime dhe pes persona tjere. Operacioni i koduar dhe bil u finalizua më arestimin e pedagogve të Fakultetit Shkencave Shqoqore në Universitetin e Shkodrës dhe konkretisht zëvënz dekanin e kti Fakulteti Rokin Tabardaku. 24 vjeç Simon Lufi, 53 vjeç, të dy pedagog në departamentin e historisë pran këtij fakulteti. Sill arrestimin e shtetasve Ndos Deda, 51 vjeç, Bebi Bala, 65 vjeç, Ermal Lera, 30 vjeç, të tre banues në Shkodër. Nga hetimet policore dyshohet se këta shtetas për me skemave të ndryshme dhe në rolin e sekserve kanë ndihmuar student të ndryshëm për të kryer provime te këta dy pedagog kundrejt pagesave nga 100 deri në 300 euro. Po kështu janë arrestuar dhe studentët të cilët gjatë hetimit kanë rezultuar si bashkëpunëtor me tre persona të mesipër, me qëllim gjetjen e studentëve të tjerë, si dhe një person tjetër i cili cili ka zhvillur disa herë takime me sekseret me qëllim marrjen provime e provimeve për vajzën e tij. Të janë Brunilda Alushi, 22 vjeç e banuese në Burrel dhe babai i saj Vebi Alushi 50 vjeç, si dhe studentet, Arsen Lekaj, 20 vjeç, Renato Trushi 20 vjeç, të të dy këta banuese në vallën e Dez. Ndërsa u bashpallën në kërkime katër studentë tjerë, JH 20 vjeç, banuese në Lezhë, EB 21 vjeç, banuese në vallën e Dez, BH 25 vjeç, banuese në vallën AH 21 vjeç, banuese në Shkodër. Hetimi nisi erdhi si denoncimi dy studentëve të dilet përkundrejt pagesave kanë arritur të kalojnë provimet hetimi prokuroris i cili ka nisur në muin shtator përfshiu gjithë departamentin e fakultetit e shkencave shoqërore ku është bërë sekuestrimi i proceseve verbaleve por edhe janë krijuar përgjime të dyshuara si dhe janë depozuar dhe video bashkëpunimi me tre persona si sekser dhe pedagogeve është dekonspiruar kur studentët denoncues kanë shfaqur video si provë në prokurorinë në Shkodër secila më pas ka nisur hetimin ta rresurit pritet të dalin para gjykatës së shkallës së parë Shkodër ku do të zbardhet dosja hetimore kryer ndaj tyre ndërsa burime prokurorisë msohojnë se hetimi të rire dhe në fakultetin juridikës si dhe në fakultetin e shkencëve të natyres.